Një efektiv i shqiponjave është plagosur mbrëmjen e djeshme me thikë pas një debati me rojën e një parkimi në ambientet e një hoteli në Sarandë. Dyshohet se ai ka refuzuar të kryej pagesën pasi kishte marrë mjetin. I plagosur ka mbetur lavdosh metaj, ndërsa autori Armand Shehu është arrestuar pas ngjarjes. 41 vjeçari i plagosur është dërguar në spital dhe ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ishte efektivi i komisariatit të Sarandës, Lavdosh Metaj, ka qenë më parë i arrestuar në vitin 2021 për shpërndarje kokaine dhe u lirua 3 muaj më parë për shkak të amnistisë.